Kur flasim për uh, përqindje të personave që e kalojnë fashën e 800 kWh apo edhe të rritjes e qmimit e energjizet, qështë gjithet tjetër. Kemi parasysh, personat të cilët uh, shpenzojnë kaj shumë, janë atat të cilët kanë shumë, apo nuk ka lidhje me këtë pjesë? Nuk ka lidhje, që ko, unë okay, beses se të 800 të kWh është një kërkes që vjen në dimër. Pra nuk është e është... i përket një shtrese fikse? të ikën energjia në dimër. Ti mund të t'jesh i varfër, por normalisht në dritë të shtohta dimëri, mm -hmm. ti nuk e vë shumë redhe të varfëria, nuk e ke shumë mëndet të varfëria, ke mëndet e kënë ngrohti, pra e ke mëndet se do të hasht, gatu, asht, të ngrohesh, ti bësh të gjitha gjira dhe okay. ben, të gjitha ben me më shumë energji, uj ngrohet me, me mm -hmm. uh, uj ngrohet më, haqon më shumë energji kur ngrohet në dimër. Të bërë një dushësh më shumë i kushtushëm në dimër, është gati dy herë më i kushtushëm në dimër, sa në verë. Se Kosë do më tepër ajo që të pa. Po, e kuptoj. Pra, të gjitha duan të larë të enve, të kërkon më tepër energji në dimër sa në verë, në verë mund t'i lash me ujtë të tëtë, në dimër nuk i lanë të tëtë me ujtë fëtot, të tëtë. Të duhet pa t'i lash me ujtë në ngrodë, pra, të ngrotë. Pra, zhëtoj gjë kushton më tepër energji në dimër. Ok, mirë. Që që 800 kV nuk është se është një atributi disa familje me një standart saktuar. E kalon në dimër, në ditë dimrë, e, muaj të pëtot a dimër,